Grabitjet në për shtëpi apo biznese në plazh shtohen gjatë muajve të verës. Autori disa prej grabitjeve të ndodhura në Kavaj dhe Golem u arrestua sot. Me rastin në fjalë, por dhe me fenomenin në tërësi, do të na njohë tani gazetare jonë Vali Qyrfyqi. Vali, të përshëndes, cili është i arrestuari dhe cilat janë rastet e grabitjeve për cilat akuzohet? Përshëndetje Ilir, ashtu si që thate dhe ju, sezoni veror sjell jo vetëm shumë pushues dhe fluks njerëzish dhe automjetesh në zonat bregdetare, por sjell edhe një rritje të ndjeshme të fenomenit të vjedhjes. Dhe pikërisht një prej këtyre është goditur nga policia e Kavajës ditën e sotme, e cila ka njoftuar arrestimin e Pollum Zylalit, një 59 vjeçar nga Fieri, i cili dyshohet të jetë një hajdut serial pasi ka kryer një sër grabitje vjedhjesh në zonën e Kavajës dhe të Golemit, ndërkohë që ishte i kërkuar nga policia e Lushnjës edhe për një vjedhje tjetër në këtë zonë, vjedhje e cila kishte ndodhur në muajin maj. Ndërkohë, vetëm ditën e djeshme, ky person ka kryer dy vjedhje në konkretisht vjedhjen e dy celularve në lagjën numër 5 të Kavajës dhe vjedhjen e sendeve personale në një automjet në Golem, ndërkohë që është kapur në tentativë për vjedhje në një banese në fshatin Synej të Kavajës. Një tjetër vjedhje, ky person që dashmë sipas policisë është e dokumentuar, e ka kryer në Kavaj edhe më 25 korrik, ndërkohë që siç e thash, ishte person në kërkim edhe nga policia e Lushnjës, e cila, ashtu si edhe policia e Kavajës, po punon për dokumentimin edhe të tjera vjedhjeve të këtij personi. Vepronte i vetëm ky apo është pjesë e ndonjë grupi grabicish? Përsa i përket mënyrës se si a i realizon të vjedhjet përgjatë zonave në Lushnje, Kavaj, aty ku tashmë janë dokumentuar disa nga raset e vjedhjeve të ti, nuk rezulton që a i të vepronte në grup, por vepronte i vetëm. Me gjitha të, hetimet sa po kanë nisur dhe duket se do të zbardhin edhe mënyrën nëse a i kishte bashkëpuntor në realizimin e këture vjedhjeve apo ishte pjesë një grupi. Deri më tani, a i vepronte i vetëm, por le të presim zhvillimet e mëtejshme të hetimit edhe për këtë rast, ashtu si edhe për shumë vjedhje të tjera të cilat ndodhin në zonat e bregdetit gjatë sezonit veror, por jo vetëm. Po, Ilir. Valit, falenderoj për këtë lidhje.